Familjarët e një 43 vjeçari nga Fieri po kërkojnë ndëshkimin e mjekëve që sipas tyre e lan pacientin të vdiste për shkak të mosdhënies së ndihmës së duhur. Besnik Ramaj nga lagja 1 maj në Fier humbi jetën disa ditë më parë në ambulancë. Ai po dërgohej drejt kryeqytetit pasi kishte qëndruar në spital gjatë natës. Neve nuk kemi asnjë lloj dokumenti, po nisemi nga koha zgjatja që është mbajtur në spital. Dhe pa u dhën për mendimin tonë si prindër nuk i është dhe ndihma e durë. Rasti është bërë publik vetëm pasi familjarët kërkuan avokat për të bërë kallëzim penal. Ishte avokati Kujtim Cakrani që denoncoi rastin si neglizhencë të mjekëve, ndërsa drejtoria e spitalit të Fierit pretendon se mjekët nuk kanë neglizhuar në mjekimin e 43 vjeçarit. E çuam në orën 1 të natës. Edhe në mëngjes djalin në 7 e gjysmë e nisi doktori për në Tiranë se e kërkuam ne. Bëm neve gjerrjen atje. E në atë kohë ai e bëri punën e tij, mbaroi. Tashi neve nuk kërkojmë gjatë tjetër, vetëm drejtësi të zbardhet e vërteta, kaq. Shkaku i vdekjes mbetet i paqartë. Nga njëra anë, familjarët tregojnë se ndjerë shkojnë në spital me shqetësime në frymëmarrje dhe djersë të ftohta, rreth orës 1 të mëngjesit, kurse mjekët pretendojnë se 43 vjeçari kishte rënë nga lartësia. Kallëzimi penal i regjistruar në prokurorinë nëpërmjet shqyrtimit të kartelës mjekësore pritet të zbardhë shkakun e vdekjes.